Ju përshëndes të gjithve dhe mirë se vini në Newsroom. Opozitarët vijuan edhe këtë javë me skenarët e bllokimit të punimeve të kuvendit, por Gazmend Bardhi ishte lajmi pasi u bashkua një proteste poshtë balkonit të Sali Berishës me njëherë pas kthimit nga Amerika. Nga qeveria lajmi mirë u shkoi shqiptarve që jetojnë në Itali. Mes dy vendeve u firmos marveshja e njohjes e pensioneve nga e cila përfitojnë rreth 500.000 shqiptarë që punojnë dhe jetojnë në Itali. Kjo javë politike nisi ndryshe për Gazmend Bardhin, kreun e grupit të shumicës së deputetëve demokrat. Menjëherë pas kthimit nga SBA-ja dhe takimit të tij në Departamentin e Shtetit me zyrtarin e lartë Gabriel Escobar, Bardhi u ndal në fillim në oborrin e parlamentit, ku së bashku me të tjerë u përpoj që të fuste në sallë kolegët e tij të përjashtuar. Kjo edhe pas një tentative gati 20 minutë që nuk u realizua, por vetë Bardhi së bashku me Nokon arritën të fute në sallë, aty ku deputetët socialistë kishin nisur të flisin në foltore. Por vetëm dy prej tyre i arritën pasi hyrja e Bardhit dhe të tjerve riktheu tensionin e zakonshëm. Juve t'ju vitur! Në të njëjtën orë të hënën, foltoria kishte thirrur një protest në hyrje të parlamentit. Në një protest ku numri i efektivëve ishte sa dy fishi i protestuesve, Bardhi me njëherë pas thimin nga Amerika ju bashkua të bimit dhe hodhi kështu një hap tjetër drejt bashkimit me foltoren. Por kjo nuk ishte ndalesa e vetme, surprizoi më pas kur së bashku me mbështetësit e foltores u ndal poshtë balkonit të Sali Berishës. Ka akoma shumë punë përpara për të forcuar Partia Demokratike, por një gjë është e sigurt, PD-ja është e bashkuar, siç është i bashkuar grupi parlamentar. Kështu Bardhi theu akullin me Berishën dhe të vetët, por gjatë javës nuk u hodh asnjë hap tjetër drejt atij bashkimi, që dy grupet po tentojnë të bëjnë prej fillimit të shtatorit të vitit të shkuar. Opozitarët përsëritën sërish skenën bllokuese të martën, kur dy bashkëkryetarët Gjiknuri dhe Ali Beaj kishin thirrur mbledhjen e Komisionit për Reformën Zgjedhore. Edhe pse me forca garde tek dera, antarët e këtij komisioni nuk arritën dot të mblidheshin. Ali Beaj priti në zyrat e tij në seli një njoftim, ndërsa Gjiknuri e bëri një tentativë për të hyrë. Zotri, ti ke qenë opozit, ti zotrate, ke qenë bashkëkryetar ti, atëherë jam unë opozit, kam unë bashkëkryetar. Ku e kam bashkëkryetar? Kush është sot bashkëkryetar? Kush është sot? Doni kotë gjithë, mas bërtit kotë shi. Emi në opozit, ja kanë në shqiptar. As ti, as e tirava popo. Nga rrugë. As të martën, ky komision nuk u mblodh dhe të premten në ndim antarve u erdhi teknologjia. Deputet dhe përfaqësues të shoqërisë civile diskutuan në një mbledhje online propozimet për ta bërë ligjin e ri elektoral më të mirë në funksion të zgjedhjeve të 2025-s. Duhet një vendimarrje konsensuale. Këtë opozitarë në aksion e kishin të pamundur ta bllokonin, ndërsa të pajisur me mjetet e reja, por me të njëjtin qëllim, ata i arritën të bllokonin sërish seancën e sejmtes. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes së financimit. Megjithatë, lajmet e mira nuk munguan. Rreth 500.000 shqiptarë që punojnë dhe jetojnë në Itali do t'u njihet e drejta e pensioneve. E njëjta gjë vlen dhe për italianët që jetojnë e punojnë në Shqipëri. Marrëveshja e cila ka nisur të negociohet 15 vite më parë, u firmos të martën e kësaj jave nga ministri i jashtëm Migli Hasani dhe homologu italian Antonio Tajani në Rom. Ishte një marrëveshje e rëndësishme që kishte 15 vite që e prisnim këtë firmë që e finalizuam sot dhe që garanton të drejtat e punonjësve italian në Shqipëri apo të punëtorëve shqiptar në Itali për pensionet. Gjithë shqiptarët që punojnë dhe jetojnë në Itali, por të gjithë italianët që punojnë në Shqipëri, 15 vjetë një përpjekje shumë të rëndësishme. Sa u firmosën dhe janë shumë i gëzuar që jo vetëm janë personi që e firmosën të, por edhe për gjithë bashkëpunimin që jeni pasur me Ministrinë e Jashtme të Italisë. Finalizimin e marrëveshjes kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama e konsideroi një ditë triumfi. Në një videomesazh kreu i qeverisë premtoi se do të vijoj puna për të zgjeruar listën e vendeve, me të cilat Shqipëria ka një marrëveshje për njohjen e pensioneve.
Një person u vrat dhe një tjetër u plagos në një firmë inertesh në Gurës të Kurbinit. Viktima është ekonomisti i kompanisë, ndërsa pronari i pikës së inerteve mbeti i plagosur. Ata u qelluan me armë ndërsa hynin në ambientet e firmës. Zyrtarët e policisë që po merren me hetimin thanë se shënjestër e atentatit ishte 51 vjeçari Ardian Gjeloshi. Një atentat ndodhi mëngjesin e të shtunës në një firmë inertesh në fshatin Gurës të Kurbinit. Viktime këtij atentati mbeti ekonomisti firmës Selman Mihana, ndërsa dy plumba kapën pronarin Ardian Gjeloshi. ABC News mëson se autorët kanë mundur të hynë brenda rrethimit të firmës së inerteve dhe kanë pritur Ardian Gjeloshin, i cili sipas policisë ishte shënjestra atentatit. Sapo Ardian Gjeloshi ka mburritur tek dera e zyrës bashkë me ekonomistin Selman Mihana, autorët të cilët dyshohet se ishin dy persona, kanë hapur zjarr ndaj tyre. Në vendin e ngjarjes, policia mblodhi 15 gëzhoja. Mësohet se janë dy pista ku janë fokusuar hetimet e policisë. E para lidhet me konflikte për shkak të firmës së inerteve, ndërsa pista e dytë sipas policisë është ajo e hakmarrjes. Emrat të familjes Gjeloshaj u lakuan në një ngjarje të rënd të ndodhur në vitin 2002. Policia gjermane arrestoi në Berlin autorin e dyshuar të plagosjes me armë të Selam Ibrahimit, mbrëmjen e 8 shkurtit në Shkodër. Në pranga ka rënë Sulejman Kaplani, i cili më njëherë pas plagosjes së Selam Ibrahimit ka udhëtuar drejt Gjermanisë. Blutë e Shkodrës kanë mundur që të marrin informacion për vendodhjen e 68 vjeçarit në një lagje të Berlinit dhe kanë njoftuar Interpolin, që më pas e ka arrestuar para ditën e të shtunës. Gjykata e posaçme ka pranuar kërkesën e SPAK për konfiskimin e nën pasurive të Redian Rajës dhe familjarëve të tij. Redian Raja është dënuar për jetë për atentatin ndaj ish-prokurorit Arjan Doja. Në listën e pasurive të konfiskuara janë një apartament 76 metër katror në Tiranë, dy njësi tregtare, dy garazhe. Automjeti tip Audi A8 Redian Rajës, makina tip Audi e përdorur nga Kevina Kthella, një ordore Rolex, si dhe shuma prej më shumë se 2700 eurosh. Pak ditë pas vizitës në Arabinë Saudite, ministri Brendshëm Taulan Balla tha se Shqipëria po punon për të arritur një marrëveshje për ekstradimet me Dubajin, vend ku fshihen shumë personazhe të botës së krimit, të kërkuar nga drejtësia shqiptare. Vetëm pak ditë më parë, policia e Dubajit ka ndaluar Julian Meçajin, i shpallur në kërkim si i dyshuar për përfshirje në atentatin ndaj ish-prokurorit Arjan Doja tek mbikalimi i Shkozetit. Po për shkak të mungesës së një marrëveshje direkte ekstradimi, në lojë ka hyrë Interpol si një urë për të finalizuar transferimin e tij në Shqipëri. Emiratet e Bashkuara Arabe janë kthyer së fundmi në parajsë ku gjejnë tre personazhe të botës së krimit shqiptar, mes të cilëve edhe të kërkuar nga prokuroria e posaçme. Policia e Tiranës ka goditur një grup kriminal nga Kosova që trafikon të eksploziv dhe armë zjarri në Shqipëri. Në pranga kanë rënë Rigon Maliqi 20 vjeç, Leon Pira 25 vjeç dhe Shkëlqim Halabaku 27 vjeç, të tre banues në Gjilan. Grupi në fjalë është goditur pas 4 muaj hetimesh nga seksioni trafiqeve. Në kërkim lidhur me këtë grup kriminal u shpallën dy persona, Dritëro Azemi dhe Flaka Abdullahu, ndërsa gjatë aksionit policia ka mundur të sekuestroj 203 kallëp tritol me peshë 46 kg. Katër grupe kriminale që operonin mes Shqipërisë, Italisë dhe vendeve të tjera europiane për trafikimin e lëndëve narkotike janë goditur nga prokuroria e posaçme dhe ajo e Firencës në Itali. Në sajt të operacionit të koduar Muratori, në pranga kanë përfunduar 67 persona, mes të cilëve 21 shqiptar, dhe për 12 të tjerë janë caktuar masa më të lehta sigurie. Sipas hetimeve, ka rezultuar se lënda narkotike kokainës, heroinës dhe kanabis sativës trafikoi kryesisht nga vendet e lindjes drejt atyre të Bashkimit Evropian. Qershorin e kaluar në Shqipëri u arrestuan 21 persona dhe u sekuestrua pasuri me vlerë rreth 5 milion euro. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës reagoi pas goditjes së një grupi kriminal që falsifikonte vizat amerikane, si dhe trafikonte qenie njerëzore. Me anë të një postimi në rrjetet sociale, ambasada falenderon drejtuesit e institucioneve lizbatuese shqiptare, të cilët bashkëpunuan me njësinë e hetimit kriminal ndërkombëtar të shërbimeve të sigurimit diplomatik të Departamentit Amerikan të Shtetit. Të shtunën gjykata e Tiranës la në fuqi masën e sigurisë arrest me burg për Renato Naston, i cili dyshohet si koka e grupit që falsifikonte të dhënat për vizë amerikane, Claudio Lecinin, Klaus Kapedanin, Xhemal Seserin, ndërsa për Klea Priftin u dha arrest në shtëpi. Policia e Tiranës vuri në pranga 34 vjeçarin Asqeri Mandri, për shkak se dyshohet se ka izoluar në banesë dhe ka dhunuar bashkëshorten e tij. Një telefonat e gruas në polici bëri që uniformat blu të shkonin në banesën e Asqeri Mandrit në Kodër Institut. Gjatë ndërhyrjes, policia zbuloi se 34 vjeçari
kishte vendosur kamera monitorimi në të gjitha dhomat e banesës, tek shkallët, si dhe në obor. Pas arrestimi gjykata e Tiranës la në Burgas Sjeri Mandrin, a i deklaroj në seans se kamrat e siguris në banes i vendosi për të par gruan dhe fëmijet, pas i ndodhe jashtetit, si pas ti, ka pasur debatën e qift, për jo dhun. Politikat e njanshme dhe të pa konsultuara me aleatët bën që Kosova të kritikoj për erë të parë një zëri në këshillin e sigurimit nga fuqit më të mëdha të botës. Shtetet e Bashkuara theksuan se këto politika kufizojnë mundësinë e Washingtonit për të qenë avokati i Kosovës në arenën ndërkombëtare. Ndërkohë në Maqedoninë e Veriut, kryeministri Tala Xhaferi kaloi provën e parë me qeverinë e tij në parlament duke shkarkuar me 62 vota dy ministrat e afërt me Arben Taravarin dhe Albin Kurtin. Kryeministri Kosovës Albin Kurti vazhdon të sfidoj perëndimin, edhe në çështjen e dinarit serb, duke ofruar në vend të shtyrjes apo pezullimit të vendimit, siç kërkon Quint, një tranzicion të butë. Kurti thotë se vendimi i Bankës Qendrore për dinarin nënkupton se pagesat e marra nga serbët e Kosovës janë ende të lejueshme, por do të depozitohen në llogaritë e tyre me euro. Posedimi privat i monedhave të huaja mbetet i lejueshëm, thotë Kurti, i cili premtoi një tranzicion të butë dhe fushat informimi të qytetarve, duke mbetur në qëndrimin se vendimi Bankës Qendrore vazhdon të jetë në fuqi që nga një shkurti. Për të disatën herë, ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Huvenier, paralajmëroi pasoja në cilësinë e partneritetit me Kosovën, në rast se kryeministri Albin Kurti nuk dëgjon kërkesën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në masën që qeveria e Kosovës nuk përgjigjet, kjo ndikon në cilësinë e partneritetit ton, deklaroi Huvenier. Shtyrje e zbatimit të vendimit derisa të vendoset një strategji e mirë për zbutur efektet mbi popullatën e cënueshme dhe po flas, përveç të tjerash për popullatën etnike në Kosovë dhe një plan të mirë të informimit publik. Nëse qeveria e Kosovës nuk i dëgjon këshillat, është e qartë se do të përballet me pasoja në cilësinë e partneritetit tonë. Edhe Franca me Gjermaninë u shprehen me një zë për vendimin e Prishtinës për dinarin. Ambasadori francez në Kosovë, Oliver Giraud, bëri thirrje për pezullimin e rregullore së Bankës Qendrore, për të informuar si duhet njerëzit dhe për të gjetur zgjidhje të mundshme teknike. Edhe ambasadori gjerman Jörn Roth thotë se nuk duhet të ketë kërkesa dhe tensione shtesë, dhe se kjo është bërë në një mënyrë që nuk do të duhej të bëhej. Kokfortësia e kryeministrit Albin Kurti dhe veprimet e njanshme që ka ndërmarrë ai, pavarësisht thirrjeve të vazhdueshme nga aleatët më të fortë të Prishtinës, i dhanë zë Serbisë në seancën e jashtëzakonshme të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, që u zhvillua në New York. Presidenti serb Aleksandar Vučić akuzoi qeverinë Kurti se ka ndërmarrë veprime me qëllim përsekutimin e serbëve nga territori i Kosovës. Për herë të parë në 24 vitet e fundit, amerikanët nuk kundërshtuan mbajtjen e seancës së hapur, ku Vučić do të akuzonte Prishtinën për pastrim etnik. Institucionet e përkohshme të Prishtinës kanë krijuar kushte të pandurueshme për serbët dhe bëjnë sulme sistematike ndaj serbëve dhe përsekutimin e tyre. Nuk ekziston asnjë bazë argumentimit në Prishtinë që masa për të ndaluar dinarin dhe futja e euros si e vetmja pagesë është mundësi për të ofruar të ashtu quajturin sundim të ligjit. Liderët shqiptare e përdorin sundimin e ligjit vetëm sa për të dëmtuar serbët dhe kishën ortodokse serbe. Janë 470 sulme të motivuara etnikisht ndaj serbëve dhe kishës serbe në Kosovë prej qeverisë që udhëhiqet nga Albin Kurti. Ai është në ballë të persekutimit të serbëve. Akuza këto që Kurti i hodhi poshtë. Të gjitha këto pretendime të persekutimeve nga një vend që është i njohur që ka krye genocidin e fundit të shekullit të 20. Kosova doli nga lufta si simbol i luftës për dinjitetin dhe triumfin të drejtave të njerëzit. Megjithatë, as mbledhja e Këshillit të Sigurimit nuk arriti të bindë kryeministrin Kurti të tërhiqet. Kreu i qeverisë së Kosovës këmbgulli sërish se ky vendim është në zbatim të ligjit dhe se vetmja gjë që e shqetëson Beogradin është fakti që po ndalohen thasat me dinar në kufi. Rregulloria sjell ligjshmëri të importit të parave në Kosovë në përputhje me kushtetutën dhe politikën monetare të Bashkimit Evropian. Beogradi ka thirrur alarm jo për shkak të këmbimit të dinarit në euro, por për shkak se po ndalohen thas me dinar në kufi dhe ata ankohen jo për shkak të brengës për qytetarët serb të Kosovës, por sepse ato tubacione të parave në veri të Kosovës po ndalen. Nga salla e Këshillit të Sigurimit, Washingtoni kritikoi edhe njëherë Prishtinën për veprime të pakoordinuara. Ambasadori amerikane në OKB, Linda Thomas Greenfield,
Dekleroi se veprimet e qeverisë Kurti po dëmtojnë normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Zyrtarja e lartë e SBA-s kritikoi edhe Beogradin për shmangje të përgjegjësisë për sulmin në Banjsk vitin e kaluar. Përsërisim thirrjen që zbatimi i këtij plani të shtyhet më njëherë deri në vendosjen e procedurave të duhura në përputhje me standardet dhe praktikat evropiane. Këto veprime dëmtojnë rrugëtimin drejt normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë. Nga ana tjetër, kanë kaluar muaj që nga sulmi në Banjsk dhe Serbia ende nuk po i mban përgjegjës ata që janë të përfshirë në planifikimin dhe ekzekutimin e tij. Në fakt, udhëheqësi vetë shpallur i sulmit të mbetet i lirë në Serbi. Me 62 vota pro dhe asnjë kundër, në votime veçmas u shkarkuan të dy ministrat e Aleancës për Shqiptarët. Fatmir Mexhiti i Shëndetësisë dhe Azdir Aliu i Shoqërisë Informatike dhe Administratës. Debati maraton përfundoi pak para mesnate, kur edhe u vu në votim nga kryeparlamentari Mitreski. Seanca do të vazhdoi ditën e hënë, ku pritet të zgjidhen ministrat e rinj, Ilir Demiri dhe Naim Bajrami. Ndërkohë, Kuvendi i Aleancës për Shqiptarët shkarkoi kreun e kësaj partie Arben Taravari. Seanca e parë e parlamentit serb pas zgjedhjeve të 17 dhjetorit u përfshi nga kaosi. Në kuvend, konstituimi i parlamentit u shoqërua me protesta nga partit opozitare, me fishkëllima dhe me pankarta në duar, ku shkruaj i keni vjedhur zgjedhjet dhe hajdut kthejini mandatet. Opozita tentoi të bllokojë betimin e deputetëve. Për shkak të akuzave për vjedhje zgjedhore, deputetet e koalicionit Serbia kundër dhunës e bën betimin në korridorin e kuvendit, dhe jo në sallë. Deputeti vetëm shqiptar në parlamentin e Serbisë, Shaib Kamberi, e quajti teatr absurd. Gjatë kësa jave, fermerët në Greqi marshuan në zonat ndryshme të vendit, të goditur nga rritja e kostove dhe dëmtimi të korrave të shkaktuara nga përmbytjet dhe zjarret e fundit, fermerët përshkallëzuan protestat, duke bllokuar autostradat. Fermerët hodhën gështenja dhe mol në rrugë, duke mbajtur në duar pankarta. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis reagoi pas protestave të vazhdueshme të fermerëve në Greqi. Dialogu i hapur bëhet me rrugë të hapura. Askush nuk mund të shantazhojë shoqërinë dhe të bllokojë rrugët. Sado e drejtë të jetë kërkesa e tyre, deklaroi Mitsotakis. Një akt terrorist përfshiu këtë javë Stambollin. Të martën dy persona të armatosur hapën zjarr para një gjykate. Në pamjet e publikuara duken qytetarët duke vrapuar të friksuar për të shpëtuar nga të shtënat me armë zjarri. Ministri i Brendshëm turk njoftoi se dy autorët u ekzekutuan. Nga të shtënat mbetën të plagosur 6 persona, mes tyre 3 policë. Nuk do të ketë akuza penale për presidentin Amerikan, Joe Biden, lidhur me mbajtjen e dokumenteve të klasifikuara. Prokurori posaçëm pati dyshime për memorien e Biden, por presidenti ju kundërvua ashpër. Ky vendim nuk do ta pengoj Biden në garën e ardhshme presidenciale për të cilën Trump garantoi edhe fitoren e tretë brenda republikanëve. Nuk do të ketë akuza penale ndaj presidentit amerikan Joe Biden për mbajtjen e dokumentave të klasifikuara. Prokurori i posaçëm Robert Hare publikoi të njëjtën raportin ku theksohet se edhe pse kreu i shtëpisë së bardhë mori me vete dokumenta të klasifikuara për luftën e Shteteve të Bashkuara në Afganistan dhe për çështje të tjera të sigurisë kombëtare kur u largua nga detyra e nën presidentit në vitin 2017, ai nuk do të përballet me akuza penale. Ndër arsyet që prokurori i posaçëm dha për të mos ngritur akuza ishin dyshimet për memorien e 81 vjeçarit. Prokurori tha se Bidenit nuk i kujtohej se kur kishte vdekur djali i tij. Mirpo këto komente zemruan presidentin Biden, i cili menjëherë pas publikimit të raportit doli në një konferencë për shtyp. Si dreqin guxon ta thot këtë? Kur u pyeta për këto, mendova me vete se nuk ishte puna e tyre. Nuk kam nevojë për askënd të më rikujtoj se kur vdiq po. Kujtesa ime është e mirë. Rivali i tij më i madh republikan Donald Trump her pas here ka vënë në pikpyetje kujtesën e Biden. Madje kohë më parë i kërkoi që presidenti të testohet për shëndetin mendor. Në fakt publikimi i raportit ndodhi në të njëjtën ditë kur Trump siguroi një tjetër shtet në zgjedhjet primare të republikanëve. Ish presidenti amerikan arriti të triumfojë në Nevada duke siguruar 99% të votave. Po ashtu të njëjtën u zhvillua edhe seanca dëgjimore në gjykatën e lartë për rishqyrtimin e vendimit të Colorados, që kërkon përjashtimin e Trump nga fleta e votimit. Referuar analistëve, trupi gjykues pritet të anulojë vendimin duke i dhënë fund përpjekjeve të shteteve për përjashtimin e Trump nga fletët e votimit. Ish presidenti amerikan Donald Trump nuk përfiton nga imuniteti presidencial. Gjykata në Washington vendosi të martën se ish kreu i shtëpisë së bardhë mund të vazhdojë të gjykohet penalisht mbi akuzat për komplot
për të përmbysur zgjedhjet e vitit 2020 pasi organizoi protesta dhe trazira në Kapitol më 6 janar. Ekipi ligjor i ish-presidentit ka deklaruar se do të apelojë vendimin që do thotë se çështja mund të shkojë përfundimisht në gjykatën e lartë, ku republikanët kanë një shumicë 6-3 për shkak të emërimeve. Trump pretendon se ai kishte imunitet nga akuzat penale pasi çdo veprim që ka ndërmarr i përkiste detyrave të tij si president. Në fillim të këtij muaji në gjykatë u dëgjuan argumentet e mbrojtjes së Trump dhe prokurorëve. Avokatët e ish-presidentit amerikan patën thënë se koha e tij në detyrë mbron atë nga akuzat që lidhen me përpjekjet e tij për të përmbysur rezultatin zgjedhor të vitit 2020. Trump theksuan avokatët u fajsua nga dhoma e përfaqësuesve, por nuk u dënua kurrë nga Senati. Megjithatë, hetuesit argumentuan se presidenca nuk ishte mbi ligjin. Prokurori i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Jack Smith ka akuzuar Trump për komplot për të përmbysur fitoren e Joe Biden në zgjedhjet presidenciale të vitit 2020 dhe për mashtrim për të qëndruar në detyrë. Gjyqi fillimisht ishte përcaktuar për 4 mars, por u shty në pritje të një vendimi mbi kërkesën për imunitet. Ky proces gjyqësor mund të shtyhet me javë, nëse jo me muaj, nëse çështja përfundon në gjykatën e lartë. Lufta në Ukrainë do të përfundojë brenda pak javësh nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndalojnë furnizimin me armatime të Kievit. Deklarata erdhi nga presidenti Rusis Vladimir Putin, i cili për herë të parë që prej fillimit të sulmeve në Kiev, foli për një gazetar perëndimor. Sipas kreut të Kremlinit, Rusia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës ende kanë komunikim nëpërmjet agjencive të ndryshme. Për përfundimin e konfliktit, mirëpo për Putin, zgjidhja është e thjeshtë: të ndalohen ndihmat ushtarake për Ukrainën. Un kam një mesazh për Shëbat. Nëse vërtet dëshironi të ndaloni luftën, duhet të ndaloni furnizimin me armë. Do të përfundoj brenda pak javësh. Hera e fundit që fola me Biden ishte përpara se Rusia të pushtonte Ukrainën. Un i thash atëherë, besoj se ju po bëni një gabim të madh, të përmasave historike, duke mbështetur gjithçka që po ndodh atje, në Ukrainë, duke e larguar Rusinë. Presidenti rus deklaroi se nuk kanë përfunduar akoma qëllimet e luftës, ku një prej tyre është denazifikimi. Kur gazetari Tucker Carlson pyeti nëse Putin do të ishte i kënaqur me territorin që ka tani, autokrati rus refuzoi të përgjigjej duke i rikthyer pikës së tij për denazifikimin. Putin shprehu edhe ankesën e tij për zgjerimin e NATO-s në lindje. Ne kur nuk ram dakord që Ukraina të mund të bashkohej me aliancën. Herët avon kjo do të përfundoj në marveshje. NATO do të kuptoj se mposhtja Rusis në fushën e betejës do të ishte e pamundur. Situata për Ukrainën paraqitet e pasigurt. Aliatët e Kievit në perëndim kanë qenë të shqetësuar për ndihmën e vazhdueshme ushtarake, veçanërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti Zelenski i shkarkoi këtë javë gjithashtu edhe komandantin e tij të përgjithshëm, duke folur për nevojën për një rivendosje dhe rinovim të strukturës që merret me planifikimin e luftimeve. Ishte gjithçka për Newsroom. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë, miru pafshim.